Në Maqedoni, parlamenti miratoi nismën e bashkimit demokratik për integrim për shpërndarjen e parlamentit në vitin e 3 të mandatit. Zgjedhjet e parakoshme parlamentare pritet të mbahen më 27 prill. BDI-a mendon se zgjedhjet e parakoshme janë të mirë të qytetarëve të vendit, ndërkohë që opozita vlerëson se këto zgjedhje mbahen në një ditë me balotazhin e zgjedhjeve presidenciale, vetëm për shkak të arritjes së pragut të domosdoshëm prej 40% të daljes së votuesve në zgjedhje. Njofton nga Shkupi korrespondenti ynë Isak Ramadani. Me 117 vota për, deputetët votuan shpërndarjen e parlamentit dhe asnjë nga ligjvënësit e pranishëm nuk ishte kundër kësaj nisme të paraqitur nga partia Bashkimi Demokratik për Integrim. Seanca parlamentare e caktuar enkas për këtë çështje vuri në dukje qëndrimet e partive të përfaqësuara vetëm nga një folës në foltore. Kështu, BDI-a thekson mungesën e gatishmërisë së partnerit të koalicionit qeveritar VMRO-DPMN për një kandidat presidencial me konsensus si nxitje për të kërkuar shpërndarjen e parlamentit dhe për zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Nga ana tjetër, partitë opozitare shikojnë rolin e BDI-s si një marionet në duart e VMRO-s dhe sipas PDSH-s, duke lënë BDI-n që të kërkojë zgjedhje të parakoshme, shfaqsohet VMRO-ja para faktorit ndërkombëtar. Opozita maqedonase madje e quan kandidatin presidencial të VMRO-s, presidentin aktual Gjorgje Ivanov, si kandidat të përbashkët edhe të BDI-s. Aktimi, kisi konfliktit dhe mos pranimi i konceptit të çoroditur dhe gjuaj për të president konsensual, po në paracitet si shkas për zjedhe të parakoshme e parlamentar. Dhe paramendoni, këto zjedhe zhvillohen gjatë raundit të dy të zjedhe presidenciale. Dhe shnohet pyetja, pse mu në raundin e dy të mbahen zjedhe? Paramendoni, BDI si parë në konflikt, tash duhet të siguroj cenzusin për të zgjedhur presidenti në radhën e dytë. Si parti politike në pushtet, do të investojmë gjithë energjinë tonë që të punojmë, të kontribuojmë dhe të garantojmë një fushat fair dhe demokratike, e cila nuk do t'jetë karakterizuar nga gjuha e urrejtjes, as nga fyerjet dhe as nga ofendimet e mirësjella, ashtu si që kemi bërë gjithmonë, do t'a përsërisim edhe kësaj rade. Igor Ivanovski, bashkërënduesi grupit të deputetëve të lidhje social-demokrate, tha se partit në pushtet nuk udhëhiqen nga interesat e shtetit, por nga ato partijake dhe të bizneseve të tyre. Ndërkohë, VMRO-ja e përsëriti qëndrimin e parapagditëve të drejtuesit të saj dhe kryeministër Nikola Gruevski se i përgjigjen sfidës për zgjedhjet e parakoshme, ndërkohë që e fajsojnë BDI-n se po përpiqet ta destabilizojë situatën politike, duke kushtëzuar me kërkesat të cilat janë të parealizueshme sipas Partisë Maqedonase, siç është një president konsensual ose marrja e ndonjërit nga postet e larta shtetërore. Zgjedhjet e parakoshme parlamentare pritet të mbahen me balotazhin e zgjedhjeve presidenciale më 27 prill. Këtë datë pritet ta bëjë zyrtare kryetari i Parlamentit të Maqedonisë. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.